5 dënime me burg dhe 1 dënim me kusht, u shqiptuan për rastin zinxhiri që ka të bëjë me evazion fiskal. I akuzuar i parë Sasho Vuçkov është dënuar me 2 vjet e gjysmë me burg, baba i tij po ashtu me 2 vjet burg dhe 1000 euro gjob, ndërsa nëna e akuzuarit të parë është dënuar me 1 vit e 11 muaj burg dhe 1000 euro gjob. Dyta akuzuarit e tjerë, të cilët u deklaruan fajtor, morën 2 vjet burg dhe nga 1000 euro gjob secili. Vetëm një nga 6 dyshuarit që u deklaruan fajtor një ditë më parë në gjykat mori dënim me kusht. Për ndryshe, gjykimi do të vazhdojë edhe për 11 personat e tjerë. Për 6 kompani përfaqësuesit, e të cilave gjithashtu deklaruan fajtor dje, gjykata vendosi gjoba, por edhe ndalime për pjesëmarrje në thirrje publike dhe koncesione. Paraprakisht, Prokuroria Publike ka njoftuar se janë arritur marrëveshje me 6 dyshuar dhe 6 persona juridik përgjegjës për rastin zinxhiri, me të cilat janë kthyer në buxhetin e shtetit gati 1 milion euro. Për ndryshe, për rastin zinxhiri, i cili është hapur nga fundi i tetorit vitin e kaluar në hetim, ishin përfshirë 26 persona, pronar dhe drejtues të 28 kompanive. Ata dyshohet se kanë krijuar një skem të evazionit fiskal përmes së cilës, duke lëshuar fatura me TVSH për blerjet e pretenduara të kryera, të cilat nuk ekzistonin, e kishin dëmtuar buxhetin e shtetit me rreth 8 milion euro.